I kur është ekspozita? Teknikisht ishte deri në 29 mars, po sot mora vesh që do jetë deri në 5 prill. Oh, bravo, e, do, do, ti demo. Po ky bëri lekun, po ky na. Po. Ti lënë Po jo, ishte goditje vërtet ajo. Po bravo, Elena, Ka bravo. bërë krye Po, punë. Shiko, Po, ka pas. pse? Goxha. Domethënë pse u shty? Ç'ne? Jo, po pse? Domethënë ishte se ka pas Providenca hyjnore. Okej. Që, Okej. që ekspozitat mbyllet ditën e Pashkëve. Ah. Ua, plak. Ka ndërhyrë vetë Zoti. Nga zgjat janë i këtij. Shiko çfarë podcasti. Nëse kjo nuk të bën të besosh, e di çfarë do të bëj. Nga flegmatizmi social te Ua, si e mbajte mend. Ndërhyrja Plak, hyjnore. unë jam njeri me shkollë, çamo, si ty jam. Deri te si Që e ke lënë vit parë. Unë nga mbaru barazi gjinore. You bitch. Dhe ai mund ta thotë. Po e nea si Se ka ishte studiu. providenca. Providenca. Plak, e kupton ti çfarë nivele? Shikon në Romina sa. Jam krenar që të kemi këtu sot dhe bëjmë këto muhabet.